Sikur të mos mjaftonte kërkesa një ditë më parë për dënimin, deklaratat përmbyllëse të akuzës në Hag në ditën e dytë ishin njësoj tronditëse. Prokurori Matt Holling në përmbledhjen përfundimtare të akuzës u kap me dëshmitë e zyrtarëve të lartë në gjyqin ndaj Thachit dhe ish-krerëve të tjerë të UÇK-s. Sipas tij, ish zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit dhe ish generali i lartë i NATO-s Wesley Clark ishin gënjur nga Thaçi dhe të tjerët dhe nuk ishin në dieni të asaj që ndodhte në terren. Prokurori Holling i tha këto teksa i paraqiste trupit gjykues argumentet përfundimtare përse të akuzuarit duhet të shpallen fajtor për krime lufte kundër njerëzimit dhe torturat e qindra personave. Ndërkombëtarët nuk e dinin se ai, Thaçi, mund të bënte emërime ushtarake. Ajo që nuk kuptojnë James Rubin, Wesley Clark dhe ndërkombëtar të tjerë, është që Thaçi ishte i aftë të maskonte atë që po ndodhte në realitet dhe kjo ndikoi në botë kuptimin e tyre për të kuptuar vërtet se si funksiononte UÇK-ja. Ish-zyrtari i lartë amerikan James Rubin dhe ish-generali Wesley Clark në dëshmitë e tyre thanë se Thaçi nuk kishte kompetenca të pakufizuara dhe përshkruan atë si një zyrtar pa autoritet mbi UÇK-n. Në një deklaratë diskredituese ndaj dëshmitarëve të mbrojtjes, prokurori Holling madje tha se James Rubin dhe Wesley Clark nuk ishin të interesuar të kuptonin realitetin e kohës kur pretendohet se Thaçi e të tjerët kanë kryer krimet. Veçanërisht Rubin dhe Clark treguan se nuk kishin asnjë interes për të kuptuar çfarë ndodhte në realitet dhe besonin se puna e tyre ishte në anën e duhur të historisë dhe nuk u përballën me atë çka po dëgjon tashmë ky trup gjykues. Holling vijoi pas argumentimeve të akuzave për Thacin edhe me ato për Veselin, Krasniqin dhe Selimin, të cilët gjithashtu i bëri pjesë aktive të masakrave të kryera në periudhën 98-99. Në fund të deklaratës përmbyllëse të akuzës, foli Simon Laws, mbrojtës i viktimave, sipas të cilit shumë prej tyre kanë qenë mbështetës të UÇK-s dhe se akuza, siç tha, nuk ka qëllim të denigrojë UÇK-n. Kryeprokuroria Kimberly West kërkoi të hënën si përfaqësuese e akuzës 180 vite burg për Hashim Thacin, Kadri Veselin, Recep Selimin dhe Jakub Krasniqin. Ata sipas akuzës duhet të dënohen me nga 45 vite burg secili.